Në qëse doni tani fjalë, tamam se si duhet i shkruani ChatGPT-s në këtë rast, ai është që na ndihmon dhe është i pari që edhe unë sugjeroj që të përdoret, jo vetëm për marketerët, por edhe për industri të ndryshme. Fjalia e parë është që t'i themi atij ose ta vendosim në rolin e social media manager ose të një menaxheri të rrjeteve sociale ose të content creator. Edhe mund t'i themi më së shumti në anglisht e përdorim ne personalisht, sepse në shqip akoma ka nevojë të përmirësohet, t'i themi act like a social media manager, do më thëmë vepro si një menagjeri rriteve sociale, ose i themi, ti e një menagjeri rriteve sociale me shumë vite eksperiencë. Në basi kemi thëmë fjallin e parë dhe kemi pozicionuar në rolin e ti, a i pastaj mund, në fjallin e dytë i apim dhe themi që na duhet të kryosh një plan kontenti për këtë biznes, i apim dhe industrin që kemi nevoj për të ndërtuar kontent dhe më bëj një plan një mujor për këtë biznes. Fjalia e tretë, hapi i tretë që është, duhet i shkruajmë krijo, bëj pyetje, na bëj pyetje derisa të marrësh të gjithë informacionin që të duhet për të ndërtuar këtë plan kontenti. Do të thonë, këto janë tre hapat e para që duhet të ketë parasysh çdo biznes, po dhe çdo përdorues kur përdor ChatGPT-n, sepse do i ndihmojë që të japë rezultate më të mira.